Në dorës të librazhit aty ku fundjavat marrin ritmin e natyrës, muzikës dhe sofrës tradicionale, mikpritja është kthyer në një nga arsyet pse kjo zonë vizitohet gjithnjë dhe më shumë. Mes gjelbërimit të fshatit dhe peizazhit malor, bar restorant Çeku të pret në një ambient që të kthen pas në kohë, por dhe me komoditetin që kërkon çdo turist. Këtu tradita nuk është vendosur vetëm në dekor. Ajo gjendet në gurin dhe drurin e ambientit, në xhakun që ngro sallën, në gatimet e përgatitura me produkte të zonës dhe në mënyrën se si familja Çeku i pret vizitorët. Një biznes i ngritur vite më parë, sot është kthyer në një pikë referimi për Dorëzin dhe të gjithë zonën e Librazhdit. Fillimet kanë qenë modeste. Prindërit e Eglit, të dy mësues, e nisën aktivitetin në një periudhë kur mundësitë ishin të pakta dhe puna kërkonte shumë më tepër sakrificë. Por, familja besoi tek zona, tek tradita dhe nevoja për të ofruar njerëzve një vend ku ushqimi të ishte i pastër, ndërsa mikpritja e sinqertë. Unë jam Egli Çeku, ne ndodhemi në fshatin Dorës të qytetit Librazhdit. Atëherë ne fillimi një histori suksesi, e kemi arritur me shumë mund. Babai si një intelektual bashkë me mamin, në vitin 2002 kemi arritur të hapim një biznes. Babi kur erdhi nga Italia erdhi me një aspirim komplet ndryshe për pjesën për biznesit. Hapi një sallë dasmash edhe plus edhe një lokal. Në moment që ne kishim vendosur për të hapur dhe plot njerëz kur fillua ndërtimi, plot njerëz çfarë tu bëth, pse duke bërë këtë sallë. Babi tha do ta bëj sepse e meriton ky fshat, meritojmë dhe ne tha. Edhe në atë moment pastaj filluan puna filloi duke ecë goxha mirë, filluan dhe dasmat të vishin. Në momentin që ne hapëm biznesin, ne na pronotuan domethënë para se ne të mbaroshim pjesën e objektit. Ndërsa sot puna në biznes është një organizim familjar, secili ka rolin e vet, nga kuzhina tek shërbimi, nga pritja e klientëve tek organizimi festave. Një zinxhir ku përkushtimi secilit është i rëndësishëm, që gjithçka të funksionojë ashtu siç duhet. Restoranti shërben çdo ditë vizitorë të zonës, turistë vendas, emigrantëve të huaj që vijnë nga vende të ndryshme të Europës, por Çeku është gjithashtu dhe një hapësirë e madhe ventesh. Salla e dasmave me kapacitet mbi 300 persona është më e madhe e zonës dhe shtyrë në një prej ambienteve më të kërkuara për gëzimet familjare. Atëherë restoranti salla e eventeve, sot ne që flasim, është në kushte bashkëkohore, është një sallë super gjigante të flasim, është një sallë që nuk i mungon asnjë gjë vogël. Momentalisht agenda sot është goxha full. Flasim muaj korrik që është datat, mund të gjesh një datë të parezervuar, gushti nuk bëhet fjalë, gushti është super full, është të gjithë datat janë të rezervuara. Plus salla, plus dhe restoranti që ne merremi edhe me restoranti përditshëm, plus edhe me ditëlindje në verand këtu jashtë ku jemi që flasim, plus edhe te restoranti tradicional që është poshtë. Fal Zotit, fal për kushtimin që ne japim si familje. Ajo që të bie në sy sapo hyn brenda është kujdesi për detajin. Guri, druri, elementët dekorativ tradicional dhe ndriçimi krijojnë një atmosferë të ngrohtë ku çdo cep të kujton frymën e shtëpisë shqiptare. Një arredim që nuk synon vetëm të duket bukur, por të jap vizitorëve ndjesinë e Dorëzit dhe traditës së kësaj zone. Por zemra e këtij vendi është kuzhina. Një tryezë e shtruar për reportazhin ton. Nuk mungonte asnjë nga shijet karakteristike të zonës. Mishi, keci dhe i qingjit në saç dhe në furrë, lakrori, specat me gjiz, qulli me arra dhe produkte të tjera të freskëta të përgatitura sipas recetave të trashëguara brez pas brezi. Atëherë ne ju kemi sill disa produkte tradicionale të restorantit ton. Është qulli me arra, tradicionale. Është tava e mishit me lëng, shpatulla e qinjit, por mund të kemi ne këtu kemi shumë lloj variante, shkecin, qingjin, viçin, shpatull, kemi pastaj biftekun e viçit, zogu me qulli me arra. Ky është një produkt që ka qenë kohë më parë dhe kemi ndjekur si traditë, dhe është goxha i frekventuar nga klientët tanë. Mishi me lëng, me tavë. Kemi edhe patatet e furrës, që këto patatet janë të stëblevës që pothuajse ne jemi shumë pranë tyre, dhe çdo produkt i mishit, patatës, speci me gjiz, çdo gjë janë të zonës. Pastaj kemi edhe zogun e fshatit që ne këto i rrisin vet. Shumë prej produkteve sigurohen nga vetë familja, ndërsa pjesa tjetër merret nga banorët e fshatit. Mishi, bulmeti dhe perimet e zonës janë baza e një kuzhine bio, ku ushqia e mirë nis nga produkti i pastër. Po, ne bashkëpunojmë me banorët e zonës në shumë lloj aspekti. Te pjesa e gjalpit, te pjesa e gjizës, te bulmetit, qumshti, domate, trangulli, shumë produkte që ne bashkëpunojmë, vezën,
Specialiteti jonë është sepse këtu mund të gjithë bëjnë diçka domethënë qullimara, po ne kemi pak pjesën e përbërësit se ne kemi marrë nga nëna dhe nga gjyshja. Edhe kjo është shumë e vështirë ta gjesh në këto restorante të tjera. Edhe tava, pastaj e mishi që është pak, edhe kjo është pak e sikletshme sepse kjo nuk do pjesën e yndyrës. Edhe kjo do sasinë vet dhe ka shumë gjëra dhe këtë njëjtën gjë këtë serviret e nëna. Pastaj kemi turshin, që turshia domethënë do pjesën e stazhinimit e shumë gjërave që duhet bërë me shumë dëshirë. Turistët kërkojnë gjithnjë dhe më shumë vende të thjeshta, por dhe autentike. Vende ku nuk gjejnë vetëm një drekë të mirë, por dhe përvojë. Dhe pikërisht këtu, e thjeshta merr kuptim tjetër. Një pjatë e përgatitur si dikur, një sofër e bollshme, muzikë që të fton të ngrihesh në vade dhe mikpritja që nuk të lë të ndihesh vizitor. Këtë e pam edhe gjatë xhirimeve tona. Një familje e madhe nga Tirana e ardhur për fundjavë e kishte kthyer drekën në fest. Tingujt e daullës ndezën atmosferën dhe brenda pak minutash të gjithë u bashkuan në valle. Një moment i thjeshtë, por e bëri ditën e tyre të paharrueshme. Dorzi ofron natyrë, freski dhe qetësi, ndërsa bar restorant Çeku i shton kësaj zone një tjetër arsye për t'u vizituar, ushqimin tradicional dhe përvojën familjare. Atëherë babi bashkë me mamin e bërën pjesën e tyre. Nga një moment unë mora tani pjesën e menaxhimit. Fokusi im, sepse unë kam studiuar në pjesën e ekonomisë, dhe kam lëvizur kudo dhe kam parë edhe ishte nevojshme edhe e donte zona jonë, mi dhon promovim pse edhe unë i kisha me shumë dëshirë. Më lindi si një ide, iniciator që e doja, të realizoja pjesën e një restoranti tradicional. Dhe këtë e realizova me shumë mund dhe jam shumë i kënaqur. Ndërsa hapi i radhës si familjes është ndërtimi i bujtinave, për të dhënë turistëve mundësinë që të qëndrojnë më gjatë dhe të jetojnë nga afër ritmin e fshatit. Jam në mendime sipër që të realizoj edhe pjesën e bujtinave, sepse klientët ma kanë kërkuar këtë pjesë fakt. Prandaj jam edhe unë këto kohë të fundit jam shtyrë që t'i realizoj. Ju bëj thirrje të gjithë atyre që shohin të videon, ju ftoj që të shijoni produktet dhe gatimet tradicionale të fshatit Dorës. Atëherë mund të më gjeni në rrjetet sociale, në Google Maps, në Instagram, në Facebook, kudo. Ju mirëpresim të gjithë të restorant tradicional Jon Çeku. Ju mirëpresim. E në një zonë ku tradita mbahet gjallë nga njerëzit punëtor, familja Çeku ka ndërtuar më shumë se sa një restorant. Ka krijuar një vend ku vizitori ulet për të ngrënë, por largohet me shijen e Dorzit, me muzikën e festës dhe me dëshirën për të rikthyer përsëri.